Amazon projekt një mulletu për automjete elektrike në Evropë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Kompania Amazon parashikon të investoj në Evropë rreth $1 miliard për blerjen e furgonve dhe kamionve elektrik. Nisma vjen në kuadrë të projektit për të ullur emetimet për 5 vitet e arshme. Gjigandi I shitjeve online thot se do të trefishoj numrin e automjeteve elektrike në flotën e saj për kontinentin evropian, duke shkuar në më shumë se 10.000 furgon e kamion elektrik brenda vitit 2025. Flota aktuale me automjete elektrike dërgoj mbi 100 milion porosi në gjithë Europën vitin e shkuar. Porosia më e madhe e automjeteve elektrike nga Amazon deri më tani është për 100.000 furgon nga startupi Amerikan Rivian. Kjo kompani është një nga disa firma të reja që garojnë për të zhvilluar automjete të tilla, mes konkurencës me emrat tradicional të automobilave si General Motors apo Ford. Në projektin e saj, Amazon kërkon gjithashtu të blejë më shumë se 1500 kamion elektrik për mallat e rënda. Nga ana tjetër, synohet të zhvillohet edhe infrastruktura e karikimit të automjeteve elektrike. Për këtë Amazon do të investojë në mira pika karikimi në të gjithë Evropën si pjesë e lëvizjes së saj. Në përgjithësi, kompania planifikon të arrijë reduktimin në zero emetim karboni nga aktivitetet e saj brenda vitit 2040.